Përshëndetje të gjithëve. Në këtë video do të mësoni se si të hapni tregtinë tuaj të parë të kontratave me afat në Binance, si dhe si të merrni bonusin e regjistrimit. Do të përpiqem ta shpjegoj shpejt dhe me fjalë të thjeshta. Nëse keni krijuar tashmë një llogari, mund ta fshini atë dhe të krijoni një të re, siç tregohet në këtë video, për t'u siguruar që bonusi juaj i kthimit të parave është aktiv. Nëse nuk keni një llogari, atëherë do të fillojmë regjistrimin menjëherë. Le të kalojmë te formulari i regjistrimit. Fut emailin tënd. Tjetra, duhet të konfirmoni që jeni një njeri. Tjetra, duhet të konfirmoni emailin tuaj duke përdorur kodin që do të dërgohet në adresën tuaj të emailit që sapo keni specifikuar. Tjetra, duhet të dilni me një fjalëkalim. Pastaj, një hap shumë i rëndësishëm, në këtë faqe duhet të futni kodin e bonusit, i cili do të jetë në përshkrimin nën video. Ky kod do t'ju japë një bonus kthimi parash prej 20 gjatë tregtimit spot. Pas kësaj, do t'ju duhet të verifikoni llogarinë tuaj. Mos u shqetësoni, është një proces i shpejtë dhe intuitiv. Pasi të verifikohet, llogaria juaj tregtare do të aktivizohet dhe e tëra çfarë mbetet për të bërë është të rimbushni bilancin tuaj dhe të filloni tregtimin e kontratave me afat. Për të rimbushur bilancin tuaj, klikoni butonin Deposite dhe zgjidhni një metodë të përshtatshme rimbushjeje. Është më mirë të përdorni P2P, këtu duhet të tregoni shumën në dollarë dhe të zgjidhni një metodë pagese të përshtatshme për ju. Nga opsionet e listuara më poshtë, merrni në konsideratë jo vetëm kursin e këmbimit, por edhe vlerësimin. Pastaj, duhet të zgjidhni opsionin që ju përshtatet dhe të klikoni Buy USDT. USDT, ose Tether, është monedha më e madhe stablecoin, e lidhur një me dollarin amerikan dhe që shërben si ekuivalenti i tij dixhital. Do të na duhet USDT për të blerë dhe shitur kontrata me afat, siç tregohet më vonë në video. Pasi të klikoni Buy USDT, do të duhet të kryeni pagesën sipas udhëzimeve intuitive. Nuk do ta bëj këtë tani sepse tashmë kam USDT në bilancin tim. Së fundmi, mos harroni të klikoni Transferred, Notify Seller. Pasi shitësi të konfirmojë marrjen e pagesës, fondet do të kreditohen në llogarinë tuaj. Pasi USDT të mbërrijë në llogarinë tuaj të funding, do t'ju duhet t'i transferoni ato në llogarinë tuaj të kontratave të ardhshme. Për ta bërë këtë, shkoni te seksioni i tregtimit të të ardhmes. Gjej butonin Transfer. Tjetra, zgjidhni se nga do të transferoheni. Funding dhe ku. USDM Futures. Kaq ishte, fondet tuaja tani janë në llogarinë tuaj të kontratave me afat. Tani mund të kryeni tregtinë tuaj të parë, le të blejmë kontrata me afat të Bitcoin. Do t'ju tregoj shembullin më të thjeshtë. Së pari duhet të zgjedhim leva. Ne zgjedhim levën 2G, pasi sa më e ulët të jetë leva, aq më e ulët është mundësia për të humbur të gjitha paratë tona. Tani duhet të vendosim nëse do të hapim një pozicion lart apo poshtë. Le të hapim një pozicion të gjatë, që do të thotë se supozojmë se Bitcoin do të rritet dhe ne do të nxjerrim fitim. Tani duhet të specifikojmë çmimin me të cilin do të blejmë. Për lehtësi, klikoni mbi çmimet e disponueshme, zgjidhni një vëllim prej 100 për të përdorur plotësisht pozicionin me levë 2G dhe klikoni Buy Long. Kaq është. Tregtia jonë është e hapur. Pas një kohe, shohim rritjen e çmimit dhe tani duhet të mbyllim pozicionin tonë dhe të fiksojmë fitimet tona. Për ta bërë këtë, klikoni butonin Tregu. Urime, i keni fiksuar fitimet tuaja. Kaq ishte për këtë video dhe nëse keni ndonjë pyetje, ju lutem lini një koment dhe do të përpiqem t'ju ndihmoj. Mirupafshim të gjithëve.